Atëherë, të marim qoftet. Pa. Të kaloj të friteza. Atëherë, më falë Juli. Okej. Atëherë, marim qoftet. E shusim e falë. Marim. Shumim. Dhe... Bëj dy pjata me primit të rëshi. Lutëm. Këra në qofte shumë të thjeshta. Shumë të thjeshta. Për rëndësishme është që të skuqe në vaj me... Të bolshëm. Të bolshëm. Në mënyrë që të maj një gjyrë. Po. Edhe janë të zjera, kështu që nuk ka nevojt të qëndërën shumë. Po, po, absolutisht jo. Thjesht edhe këtu kemi bërë dy pjatat. Mhm. Që do t'i vendosim si për qoftet. Por t'i vendosim në tryez. Për në tryez. Ja edhe një pjat tjetër, edhe një shije tjetër ndryshe. Janë antipasta të vogla me... Po. Se e di si është puna e mikrovan, tani të gjitha zonjat e din dhe unë një kam gatuar vetë në shpinë time që përpiqemi sa më tepër mish, mishin e grirë me qoftet, mishin biftek, mishin role, rosto, gjelitetit, po, dhe me thënë një nga kesi jashtë zakonshme. Rëndësishme është që edhe gjërat mos të idhen poshtë. Pikërisht. Ne duham të mbushim tavolinën shumë, po shumica edhe në shpinë time bëjmë shumë gjëra, po në fundit jo të gjitha konsumojnë, është edhe kjo spreko. Po, pa tjetër. Do t'i këshilloja të gjithëve që nga pak, po, sak. Nga pak për të shijuar, sa për të kaluar për të pinë një gotë sonde në darë, po. Kjo është një gjë shumë e bukur. Atëherë. Presim edhe... Ka filluar, mikrofan, ka filluar të lecohet tryeza. Po, absolutisht. Të kote fundit, nuk është më si më parë. Me thënë të vërtetën, ja ma aprovojnë dhe edhe zonjat. Nuk është thjeshtë gjendja ekonomike, po është ajo që njerëzit janë ndërgjegjësuar për të ngrënë shëndetshëm. Për të ushqyer shëndetshëm. Pak nga të gjitha, për të ngrënë në mënyrë cilësore. Presim edhe pak për qoftet, të marrin atë ngjyrën. Pasi e thamë që janë të origjinalizuar dhe nuk ka nevojë të qëndrojë shumë. Po. Mikrofan, ti shtoj dhe pak lëngë. Po, pa tjetër. Se më duket të... Apo duhet t'i provosh vetë? Jo, absolutisht. Ja dhe pak fare. Pasa hajde kontroloj. Okej. Edhe të shojmë që t'na bëjnë gjërat të sakta. Është e sigur që këtu në Melograno zdo gjërë se shishme. Me thënë të vërtejton. Atere. Ja dhe qoftet. Po. Tu kemi një letër guzhine. Të cilat të shëqërojnë me salatë tushik. Po. E kemi nevojtë të salatën tushik në tryezë. Nuk e lëmë pa e fërtume. Atërë. Në t'i vendosim sipër. Ja, thjesht fare. Thjesht fare. Mund t'a bëjmë këtë shumë mirë. Nuk ka nevojtë të bëjmë sasira të mëdha. Jemi 4 veta, nga 2 përzo asortiment, edhe është e mjaftushme. Edhe nuk lodhen, se zonjat lodhen shumë sot. Sot ato, vetëm në momentin që vinë në tryez, nuk janë në gjëndje pasaj dhe të ushqehen. Ti provojmë jetë të cianë? Të temon që tjerëzat? Janë të një. Atere. Janë zjera? Po. Duke dhe nga thoma, që po është zmaduar, është... Po. E shpyrës të tua është tjeza. Mirë, tani të shikojmë servirën, kemi mishin në furë? Po, kemi mishin në furë, në tjerim dhe mishin. Po. Atere. Aroma shumë e mirë, të më rekullushme. Veqë blera, veqë panë. Atere, marim edhe në qitë majdanosë që kemi grirë. Furat janë në funksionim. Po. Zonjat ndosha po hapin edhe petët për të bërë atë byreku me qumës që e kanë zakon ato. Atere. Ne këtu po jemi në aktivitet me gjithë stafin e Melogranos, një bën bukën, një bën antipastat, një bën salaton. Ne po bëjmë tjerëzat. Pa tjetër? Mirë. Atere, firëzat janë gati. Kemi marë pjatancën që do vendoset në mes të tavolinës. Sigur, është mirë, jo, ta e temi këtë, Miklovan. është mirë që çdo gjë të serviret me pjatancë. Po. Sepse, çdo kushi nga ne do të marri aqë sa dëshëron. Po. Se kur e hedhë në pjatë, një ke vërre, mikrofan, nga që kemi dhe sasira të ndryshme, kemi të ndryshme gatime, mund të alëm edhe në pjatë. Kështu që marim aqë sa kemi nevoj të hamë, apo jo. Kështu që pjatanca është praktika me mirë në tryezë. Atërë.
Pastaj do të themi dhe mënyrën se si do t'i rezervojmë, si t'uash, të gjithë këto ushqime që ne kemi përgatitur se dhe mund të mbeten e, të gjitha në enë të veçanta me letrën e kuzhinës, në membranën, të vendosua në frigorifer në mënyrë që mos të japin erën e njëra tjetrës, sepse nuk e hapim do të erën e frigoriferit. Do të keni kujdes, jo shumë kohë, 2-3 ditë mund të qëndrojnë gatime që neve kemi bërë sot, mos të mendojnë se mund të qëndrojnë da shumë kohë. Ja, pra, ja dhe thjeshtat të mrekullueshme, ja dhe simboli i bollëkut edhe i pasurisë në familjen tonë. I bën i tjerëzat, janë shumë të mira. Marim edhe... Po? Pulpën? E po ja, e mrekullueshme. Një pulp është e mjaftueshme për një familje prej 3-4 personash është... Ja, ta shojmë kështu pak? Kështë e qefë të rotullu e pak shu që të shihet. Se Samir është, jo, është zirë dhe pjekur. Kjo pulpa. E provojmë. Mos ne prish pjatancën tani, se kështu e kemi zakone, vjen njëri, nga smon, vjen tjetri, nga smon. Jeni edhe pak fare vajulliri. Po, edhe pak vajulliri do të shkon të shumë. E po, tani, ja pra, edhe një pjatancë me... Këtë e kalon të pjatancët e tjera, ku ne kemi përgatitur. Edhe neve do fillojmë të bëjmë tavolinën tonë, që të bëjmë edhe neve një... Po, do fillojmë të përgatisim Një tryes fare të thjesht. Po mi nuk do pim në një kotë verne? Absolutisht, edhe neve do t'a bëjmë gëzuar. Edhe neve do t'a bëjmë gëzuar, mirë, shumë. Edhe ne jurojmë juve punë të mbarë, të shikojmë tani, s'kemi mbaruar akoma. Absolutisht. Do regulojmë dhe tryesën, t'a përgatisim mënyrën se si do t'i vendosim pjatat, gotat, shishet e pijeve të ndryshme. Dhe mirë është që të konsumoni sa më shumë ujë, dhe lëngje frutash të bëra të fresta. Absolutely. Të fresta, të përgatitura vetë. Mirë, atëherë, të gjitha ato pjatanca që kemi bërë, mikrovan mund t'i përmëndim në mënyrë që të bëm gati dhe tryezën. Po, atëherë, tham dhe më përpara salatrat, prosciutrat, qofset e orizit, buket e ndryshme, po, dhe pulpa, edhe, fjerzat që do vendosin mes tavolinës. Bukot po, të mrekullueshme që i bën... pjestarët e stafit në Melograno, ju lumë shimë duar, të mrekullueshme. Mirë, tani do të kalojmë në regullimin e tryezës. E tryezës. Në tryezës që nga vendosja e pjatave, e piruneve, thikave, të përshtachme për çdo lloj pjatance që ne kemi përgatitur. Gjithashtu dhe pijet. Absolutisht. Pijet si pas dëshirave. I plasojmë dëshirat. Ti plasojmë dëshirat për të gjithë. Çfarë dëshiron njëri dhe tjetri, apo jo? Se është një ditë e veçantë për të gjithë. Ashtu është. Mirë, atëherë kalojmë atje në përgatitjen e tryezës. Okej. Të dashur miq, jam e sigur që jeni gjatë punës sot, e sigurisht ndjeni pak lodhje, por lodhja iqet me kënaqësinë dhe me lumturinë e ditës kësaj feste të mrekullueshme, të ndrimit të viteve. E ja dhe ne, këtu me Miklovanin, kemi shtruar tryezën me ato, mendoj që janë pjata shumë të lehta, po. Miklovan, dhe jemi fare të lirshëm, për të shijuar dhe për të kaluar natën si duhet. Pse si, kemi shumë të thjeshta. Qëfar kemi bërë? Atëre, kemi përgatitur bukët po? Të ndryshme, me spec, me domate, ja, këtu, me ullin, si pas ngjyrave. Si pas ngjyrave. Pastaj kemi përgatitur salatën me ngjyrat të ndryshme, nga rukola, lakre kuqe, lakre bardh dhe karkalecet kaluar në furë. Po. Kemi vendosu dhe pak kakaleca të ndryshojnë pak shijen. Absolutisht, kemi edhe pak shegë. Edhe, po pak jetër, edhe shegat. Tu kemi bërë qoftet e orizit. Po. Me perime të urshi. Qoftet e orizit, si thashtë dhe me përpara, orizin e kemi gjirë shumë. I kemi edhur 3-4 kokra vezë, në 1 kilo oriz. Po. Dhe pak bukë të grirë. Dhe kemi kaluar në... Edhe ndonjë erëz, apo jo? Po. Edhe ndonjë erëz dhe... Dhe kemi kaluar në vaj të bolshëm. Në vaj të bolshëm, po. Mirë.
këtu keni bërë djathra të ndryshme. Lojë të djathrave. Që do t'i shoqërojmë me recelat që ne i bëjmë vetë, nga receli kungullit, po. Recel qepe dhe recel molle. Po. To janë shumë të thjeshta edhe për të përgatitur. Po. Në çdo në 1 kg qep, 2 kg sheqer. Në çdo produkt ne që po. Që kemi përgatitur. Tani thyerja me recelin bën atë që mos rëndohemi shumë dhe e ul dhe pak atë kalorinë si thua që ka edhe djathi. Po. Apo jo. Mirë. Kemi tashi, kemi dhe recelin, po edhe reçeli ka vlerën e vetë se ka sheqerin, por që bëjt ajo thyerja, thyerja e kripës me sheqerin. Këtu çfarë kemi? Çunat kanë përgatitur gjalp të aromatizuar me kopër që shkon shumë mirë me bukën e ngrohtë. Mm. Ai mrekullueshme. Ai mrekullueshme. Këtu kemi bër pufka po? Me të bardhën e vezëve. Po se na mbeten, kemi bër baklavan, e kanë mbetur bardhat e vezës, i bëjmë ato në formën e në disa i quajnë kajmaklie, disa i quajnë, si i themin edhe? Merengë. Merengë, po, merengë ashtu. Janë shumë të thjeshta për të përgatitur edhe këto. Çfarë temperature piqen këto? Këto piqen me një temperaturë të ultë për 1 orë, 100 gradë, 90 gradë. Mirë. Mirë. Ja pra, një pjesë e tryezës, tani kalojmë këtu. Tani kalojmë tek antipastat, për shutra të ndryshme. Po. Kemi bërë sallatën me ullin, domate. Domate të vogla, po. Po. Është një sallatë e thjeshtë fare. Po, shumë shumë e thjeshtë. Dhe pulpën që kemi përgatitur bashk. Po, pulpën me thjerza. Me thjerza. Kjo është them e nevojshme dhe e rëndësishme në tryezë. Kjo na duket sikur viti i ri do na vi me bollëk. Po, është një simbol i bollëkut në shtëpinë tonë. Kështu që thjerëzat i bëni duke mos përjashtuar vlerat e shegët me si antioksidant, në thjerëzat me vlerat e veta që nga hekuri, që nga magnezi, e kripat minerale, fibrat që kanë, janë të mrekullueshme. Nuk po themë shumë, por vetëm themi ka që mirë është si kemi në tryezë, por duke mos munguar frutat. Po, absolutisht. Mm? Duke mos munguar dhe frutat, e duke mos munguar mirë është shishet e ujit, pa tjetër, ujë sa më shumë, që dhe një qofë se kemi në një moment ngarkese, është ujë aji që në ndimon për të... Lëngjët e freskët. Lëngjët e freskët, mirë. Kjo është patryeza, por është të bëjmë tani të gjithë punuar, Miklovan. Të gjithë punuar. Gjithë stafi në këmbë, po. Sot, në këtë ditë të fundit të vitit, ndaj dhe sot, do bëjmë gëzuar me të gjithë, apo jo? Absolutisht. Të gjithë do të shijojmë, do bëjmë gëzuar. Stafi, këtu, të gjithë bashkë. E janë të ngrejmë një gotë verë, e ta bëjmë gëzuar për këtë punë të mrekullueshme edhe për një mbarësi për vitin e ardhshëm, apo jo? Shpresoj që të jetë një vit për të gjithë shqiptarët, një vit i mbarë dhe edhe për neve, gjithashtu. Po, sigurisht. Të jetë një... Ne i urojmë të gjithë atyre që janë duke punuar për këtë darkë të mrekullueshme, të kenë mbarësi, edhe sa më të lehtë tryezën, sa më të lehtë, që të ngrihemi nesër të qetë edhe të fillojmë përsëri të ushqehemi përshëndetshëm. Kështu, unë Miklovan ju falenderoj shumë për këtë mikpritje që na bët këtu në Melograno edhe për këtë tryezë të mrekullueshme. E shumë gjëra të tjera vinë pas, që nga dita e nesërme për vitin e ri. Edhe neve ju falenderojmë shumë dhe ju urojmë një vit sa më të mbarë dhe një emision fantastik që bëni dhe stilni për publikun shqiptar. Faleminderit. Dhe faleminderit. Për neve është një kënaqësi. Shumë faleminderit. Atëherë gëzuar. Shumë gëzuar të gjithëve. Gëzuar. Gëzuar të gjithëve. E kalofshi bukur sonde e me një vit të mbarë. E me gjithë suksese dhe plotësimin e gjithë dëshirave tuaja. Gëzuar.